Reagimet e shumta kanë gjallur rasti ku një 18 vjeçare është keq trajtuar dhe është dërguar pa shenja jete nga dy persona në emergjencën e Ferizajt. Policia e Kosovës këtë rast se ka cilësuar si vrasje të rënd, derisa është duke u hetuar edhe nga Prokuroria e Ferizajt. Përmes një statusi në Facebook, ka reaguar edhe presidentja e vendit Vjosa Osmani, e cila ka kërkuar nga institucionet që të punojnë derisa kryesit e këti akti të marrin dënimin e merituar. Si presidente e vendit, i bëj thirrje se cili qytetar që të bashkëpunoj me organet e rendit dhe ligjit në gjetjen e vrasësit të viktimës nga Ferizaj. U bëj thirrje të gjitha institucionove përgjegjëse që të punojnë fort dhe pa ndërprerje derisa kryesit e veprave të tilla të gjenden prapa grilave. Deputetja e lëvizjes vetëvendosje Tinka Kurti, e cila një herësh është kryetare e grupit të grave deputete, ka thënë se ky rast duhet të trajtohet me seriozitet nga të gjitha institucionet. Ne si legislativ duhet të shohim dhe të ndërmarrim të gjitha veprimet që janë të lejuara dhe që janë të nevojshme për të trajtuar këto raste në mënyrë që të mos përsëriten më. E rëndësishme është tash ky rast të dënohet kryerësi veprës të dënohet maksimalisht. Ndërkaq si shqetësuese dhe problematike bashkëtesën e të miturve me persona të moshës madhore, e ka cilësuar sociologja Flaka Ymeri. Vetë familje të punojnë më hapur, jo me tema tabu, po të punojnë më hapur në drejt këtyne temave që fëmijët e tyre të përgatisin që një lidhje e hashme ose një bashkëtesë, një martesë e hashme mund të sjellë shumë probleme. Mirë po, këtë këto do të mund të trajtu jo vetëm pasit të ndodhë rasit, po para se të ndodhë në rasit. Edhe Erza Kurti nga rjeti i grave të Kosovës, ka thënë se rastet të tila janë në rritje dhe se dënimet për kryesit e këtyre veprave janë mjaft të ulta. Kjo është një gjë shumë shqetësuese për neve, për shkak se dhuna nuk po ndalet, ajo vetëm po vazhdon. Dhe për këtë sigurisht që një pjesë përgjegjësisë kanë institucionet tona për shkak të mos trajtimit të themi të mirëfillt të këtyre rasteve, duke marrë parasysh dënimet shumë të ulta që po ndodhen karshi këtyre vrasjeve apo edhe dhunës në përgjegjësi ndaj grave. Andaj duhet të merret më shumë seriozisht prej institucioneve secili për këtyre rasteve. Ndryshe vrasja e vajzave dhe grave në Kosovë vazhdimisht është çështje problematike, me kritika që më së shumti adresohen tek organet të hetuesisë dhe të drejtësisë, lidhur me mungesën e caktimit të masave parandaluese, si dhe me shqiptimin e dënimeve ndaj kryesve të këtyre veprave kriminale.